7 ambasador të huaj nga Maqedonia e Veriut të zgjodhën të vizitojnë këtë fundjavë ambientet e birrës së parë shqiptare, birrës Korça. Diplomatët kanë parë nga afër investimin gjigant, duke u impresionuar jo vetëm nga fabrika, por edhe nga shija e birrës së freskët, të cilën nuk hezituan ta quanin birrën më të mirë shqiptare. Ambasadori shqiptar në Maqedoninë e Veriut, Fato Sereka, thotë se birra Korça është simbol që konkuron me sukses jo vetëm në tregun vendas, por edhe në atë ndërkombëtar. Birra që përqyrojmë në fabrikën e Zotit Irfan Sembelliu është me të vërtet një birrë e mrekullueshme që konkuron jo vetëm në tregun shqiptar, por edhe në tregun ndërkombëtar. Ajo që më ka bërë përshtypje në mënyrë të veçantë është teknologjia e lartë që aplikohet në këtë fabrikë, çdo gjë e kompjuterizuar. Ambasadori Çek Miroslav Toman thot se fabrika e birrës Korça me teknologji çeke prodhon birrë cilësore. Jam mirënjohës që pronari ka zgjedhur teknologjinë çeke për këtë fabrikë që është shumë e njohur në Shqipëri. Vendim Çekia është e njohur për prodhimin shumë cilësor të birrës, nuk e prisja që një birrë kaq e mirë mund të provohej edhe në Shqipëri. Do jetë pa diskutim zgjedhja ime. Pa diskutim do zgjedh birrën Korça. Provova birrën bjonde dhe të zezë madje dhe i përzieva ato. Dhe mendoj se duhen vlerësuar të dyja nga klientët. Një tjetër vlerësim jep edhe ambasadorja japoneze në Maqedoninë e Veriut, Keiko Haneda. Sot ne provuam diçka shumë të veçantë nga birraria këtu, birrën e freskët. Ndaj mu krijua ndjesia se këtu përpishën të ndërthurin tradicionalen me teknikën moderne. Por shija është shumë e freskët dhe mendoj se ata po përpishën të prodhojnë birrën më të mirë në vend. Në fundjavë, fabrika e birrës Korça është vizituar edhe nga një grup turistësh gjerman. Ata provuan shijen e mrekullueshme të birrës së sapo prodhuar dhe gatimet tradicionale të restorantit në një atmosferë të ngrohtë miqësore. Restaurimi dhe vjetërsia e fabrikës ngjalli shumë kureshtje tek turistët, të cilët të dëgjuan me vëmendje historikun e saj. Shprehen se kanë mbetur të impresionuar nga vizita dhe shijen e birrës së parë shqiptare e krahasojnë me atë gjermane. Mund të them që ishte e shkëlqyeshme, ishte gjithashtu një vizitë dhe një guidë brenda fabrikës, tani është Glenka e parë, që po pi dhe po më shion vërtet, bira ishte e shkëlqyeshme. Ne vim nga Mynihu, më duket interesante vizita, kjo fabrikë është shumë e vizituar dhe bira Korça një nga birat më të njohura në zonë. Duke qenë se ne kemi shumë fabrika birre, mund të them që këtu në Shqipëri gjetëm një fabrikë birre gjithashtu shumë të mirë, një prodhim të veçantë. Jam e surprizuar se sa e vjetër është kjo fabrikë që vazhdon të jetë në punë dhe për restaurimin është bërë një punë fantastike. Birra po më shijon shumë dhe do ishte shumë interesante për mua të shija edhe muzeun e kësaj birrarie në të ardhmen. Gotat e mbushura me birrë dhe entuziazmi i turistëve krijuan një atmosferë gjallëruese në hollin e fabrikës së birrës Korça.